Shenja më me fate ditës për sot, dashi. Dita do të nisë me një anë të mirë profesionale, kimi pozitive dhe bashkëvepruese. Shfrytëzojini këto ndryshime për të zgjidhur një çështje pune që së fundmi ishte pak e komplikuar. Ka lajme pozitive edhe për anën financiare. Merita sigurisht, pa diskutim është e juaja, duke ditur që shpenzoni me mend në kokë. Në marrëdhënien me çift do të kaloni momente të këndshme, sidomos nga mbazitja.